Jem besë teme. Jo, se a, këm, është mirë, a je mirditore? Që du të më thoni yle. Këto kanë besë. Prandaj ki shumë kujdes kur thosh. Jo mu. Unë vi nga një familje krye pleq, kështu që Okej. Jo, për atë punë, ja dalun garant. A dim se mu betu edhe Dalun. ja respektova Jo, dalun betimin. garant. Ja respektova. Ke besim te unë? Po. Unë dal garant. Unë ja respektova betimin. Kjo është Mu betu kjo për është vajzë mirditore, o vlla, mos e Bravo, merr me këtë. tani- Aleancë vllai i madh. U tërhoqa s'flas më. Me kë me Florin? Po bëj shaka, mo bëj. Po, mër. Po bëj shaka, Po, mo. mër. Sa seriozisht i merr, mo. Po jo, mër, se Po kam- qetësohu, mo. Po shumë e kam. Po qetësohu, mo. Ça ishte? Ishte thjesht një aleancë, aleancë dhe e mori shumë seriozisht. po, po, Po tallesha. Po tallesha, e mori seriozisht. Oh. E, Juel, Juel. Po si më kape mu për dollapin. Ama leni këtë muhabet tani, Juel. Juel, A dali Magnesa nuk dukna. Juel. Hajde. Boj një gjë për to, mos e ke. Se ka gjithë ditën në Tani ti themi që do dërë dhe Lorna do gatu. Po boj një gjë, mo Lorna. çfarë çfarë. Do shkojt lahet. Do ta mësojmë vetëm për mirë. Edhe ajo është Sepse gati. boni Lori, ç'është ai tatuazh? Edhe ajo është gati, atë se di. Interesant. Po nuk Atë e kërko keni ju. falje, nuk e ul kokën. Ja, pa, është. Po tash ajo e është ka me dhe drejtë. a kishe krenari ti? Tash e Edhe ajo e ka. Unë e kam, jo, për zotin, gjë Dhe ajo nuk e shikon si gabim. Unë kam bë gabimin dhe Mateos kam shku e kam përqafu. Ju kam turr me vrap me e përqafu. S'ishte I kërkoj bërë edhe edhe falje. gabim, po nisë. Po si ishte gabim unë e në përqafu. Qa fami, e qa the para, unë e dëgjova shumë mirë me vesh edhe pse po këndoja. Ç'është gabim ai mo? Okej? Qa thash? Se si maj men qa kam thonë për zotin, harroj unë. Jo, se je mashkull tash, Vike, tolerohet. do ta mash. Tolerohet. Gocat jashtë shtetit, Ah, ah. nuk njohin tradit, nuk njohin Edhe ofendim është, familje. Jo, është i çik, është i çik. Jo, nuk njohin familje. Tash ja fute kop. Jo, familje. Po, Edhe familjen? Po, Mos e keq më këtë. I thash nuk njohin rregullat e Shqipërisë. Nuk njohin rregullat e Shqipërisë të familjes. S'u do të atë gjë. Graf kjo not, po të Mos rrejta. beto, mos u beto. Këtu je në Big Brother, s'ke nevojë për betim. Okej, okej. Ndoshta e kam gabim zotin fal. Unë ta kam thënë në kuptimin që vajzat që rriten jashtë nuk i dinë rregullat shqiptare, Di shumë ma kodet. shumë rregulla shqiptare. E dina, e dina, e dina, është Dino. familje. Po qefin, fal. Është familje e fortë. Bravo, kaq pra është, ja kaq është iku. Po jo, jo, kjo s'ka ka falje. Qa iku? Po ja, ja. Ku të shkoj? Po jo, pa atë mos e thuaj. Tua pra mena. Nuk bëhen gjë. Nuk bëhen gjë. Mirë, drejtoje kamera dhe kërko falje. Jo. Me influencën Jo, Flor, që ke Flor. ti e këtu me dhënë mesazhe Më beso, më beso. Po i kam dhënë. Për zotin, Më me beso. influencën që ke. Atëherë. Ti nuk do t'japësh Atëherë, ti unë nuk kur do jap t'japësh jashtë, shembuj kur jap- që mashkulli do të urdhojë një femër dhe ti duhet ta bësh se s'bën. Mirë, kur të urdhërova? O Flori, jo, Flori, unë mos e merr personale. Ti je një personazh këtu dhe ti përfaqëson Shqipërinë. Bravo. Po ta them me sinqerisht. Okej, më, okej. Dhe ti ke Nuk- një jo,